Prokuroria e posaçme ka kërkuar dënimin me burg për jetë për Altin Hajrin, i akuzuar për rrëmbimin, zhdukjen dhe vrasjen e Young Prengës, ngjarje e ndodhur në janar të vitit 2020. Altin Hajri vijon të jetë në kërkim, ndërsa procesi ndaj tij është zhvilluar në mungesë. SPAK ka arritur në këtë përfundim pasi gjurmët e fundit të Prengës u fiksuan në kompleksin Golden në Shijak, ku kamerat e sigurisë tregojnë momentin kur ai nxirret nga makina me të cilën u rrëmbye. Pavarësisht kërkimeve, trupi i tij ende nuk është gjetur. Për këtë çështje po gjykohet grupi i Dritar Recepit së bashku me Corrado Gështenjën, Martin Bletën, Gentian Funiqin, Geraldo Martinin, Aldo Majnishtën dhe Artan Doçajn. Ndërkohë, për të njëjtën dosje është dënuar dhe Festim Bëshdili, kopshtari i resortit, i cili mori burgim të përjetshëm nga GKKO. Young Prenga u rrëmbye më 17 janar 2020 në Kamës, në kuadër të një konflikti kriminal për rreth 260 kg kokainë të humbur në Angli, ku dyshohet se ishte përfshirë vëllai i tij.